Komisioni I pavarur I kualifikimit jep vlerësim negativ për një tjetër antar gjykatës kushtetuese nga shqyrtimi I dosjes Fatmir Hoxhës rezulton se ai nuk justifikon një apartament me vlerë 140.000 euro. Vendimi për të do t'jepet në 10 maj. Kryeministri Rama deklaron se njerëz të sistemit të drejtësisë janë përfshirë në tjetërsimin e tokave tek Rana e Hedhun, për të cilën po hetohet kryetari I Bashkisë së Lezhës dhe disa zyrtarë të tjerë të pushtetit vendor dhe hipotekës. 8 deputet holandez nga të gjitha partitë parlamentare mbërrin në Shqipëri në një mision faktmbledhës për çështjen e negociatave. Ata pranojnë se qeveria e tyre është skeptike pasi kërkon rezultate në goditjen e zyrtarëve të korruptuar. Vazhdon skandali me eshtrat e personit që u gjeti djegur në Fushkruj, që besohet se është shqiptari nga Kosova Xhafer Osmani. Grupi hetimor ka lënë një pjesë të tyre në vendngjarje, ndonse është rikthyer 2 herë në mbledhjen e provave. Rritet numri I të prekurve nga kanceri I lëkurës në Shqipëri. Dermatologët japin alarmin pas zbulimit të 13 rasteve të reja në qendrën spitalore universitare Nën Tereza vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti. Shoqata e arbitrave të futbollit dënon dhunën në ndeshjen Flamurtari Vllaznia dhe kërkon që përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë, por administratori I ekipit vlonjat Sinan Idrizi mohon që zyrtarët të klubit të kenë goditur arbitrat. Mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këtë moment. Komisioni I pavarur I kualifikimit ka gjetur me probleme edhe pasurinë e gjyqtarit të kushtetueses Fatmir Hoxha. Ai nuk justifikon mënyrën e blerjes së një apartamenti në Tiranë në vlerën e 140.000 eurove, si dhe disa shuma parash në llogarinë e tij. Fatmir Hoxha është gjyqtari I treti kushtetueses I cili ka probleme me justifikimin e pasurisë. Në seancën dëgjimore ku vetë Hoxha nuk ishte I pranishëm, pasi zgjodhi të përfaqësohej nga avokati I tij, sipas komisionit të pavarur të kualifikimit, ai nuk justifikon mënyrën e blerjes së një apartamenti në Tiranë për një shumë prej 140.000 eurosh. Trupa e komisionerëve sqaroi se ai nuk justifikon një shumë prej 275.000 lekësh në vitin 2003 dhe 1.7 milion lekë të tjera në vitin 2011. Por sipas avokatit ato janë të justifikuara. Paratë e vitit 2003 janë të ardhura në dasmën e gjyqtarit. Për këtë ai ka kërkuar të paraqesë si provë dhe filmimet e dasmës, por që nuk u pranua nga KPK, ndërsa paratë e vitit 2011 janë të ardhura të përfituara nga shitja rojndive të shtëpisë së vjetër në Shkodër. Është kërkuar që të administrohet dhe kaseta e dasmës së tij, ku në një dasmë tradicionale kjo shumë është një shumë fare normale për e lënë nga miqtë e të afërmit. Nga hetimi I KPK-s rezulton se Hoxha ka marrë një borxh për 28.000 euro tek unati I tij dhe një kredi të butë 5 milion lekë, të cilën vazhdon ta paguajë ende. Sa I përket pasërtisë së figurës dhe anës profesionale, gjyqtari nuk ka probleme. Hoxha është gjyqtari I 5 I kushtetueses që përfshihet në procesin e vettingut, 2 prej të cilëve janë shkarkuar nga Komisioni I pavarur I kualifikimit. Ish-kryetaria e gjykatës lartë Shpresa Beçaj do ta vijojë karrierën si gjyqtare pranë gjykatës së apelit në Tiranë. Emërimi I saj u vendos në mbledhjen e radhës së Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ku veç të tjera shuruzua kërkesa e bërë nga Ministria e Drejtësisë për shkarkimin e gjyqtarit të Durrësit Petraq Çurri. Gjithashtu u kthye në detyrë gjyqtari e Elbasanit Pajtime Fetahu, ndërsa u shkarkuan me kërkesë të tyre gjyqtarët e gjykatës së Tiranës Brunilda Kasmi dhe Merita Xhani. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se njerëz të sistemit të drejtësisë janë të përfshirë në tjetërsimin e tokave tek Rana e Hedhun, për të cilën po hetohet kryetari I Bashkisë së Lezhës dhe disa zyrtarë të tjerë të pushtetit vendor dhe hipotekës. Në të parën herë që kryeministri komenton çështjen e tjetërsimit të pronave në bregdetin e Ranës së Hedhun, që vuri nën pranga dhe kryebashkiakun e Lezhës, deklaron se në këtë aferë janë të përfshirë dhe njerëz nga sistemi I drejtësisë. Tu Lezhë ka një çështje të hapur për pronat, por në atë çështje të hapur nuk janë vetëm ata të cilët akuzohen. Në atë çështje të hapur janë dhe gjykatës dhe prokuror. Janë bërë në bashkëpunim me gjykatësit. Nuk janë bërë vetëm. Në bashkëbisedimin e zhvilluar si pjesë e fushatës së llogaridhënies në qarkun e Lezhës, Rama thotë se është I vetmi kryeministër që ka kërkuar publikisht ndjes për gabimet në qeverisje, dhe këtu sjell shembullin e tarifimit në rrugën e Kombit që prekte më së shumti banorët e Kukësit. Ne gabuam. Nuk e di
nëse kujtesa ju sjell ndërmend në një qeveri tjetër apo në një kryeministër tjetër që t'ju ketë thënë gabuam, ndjes. Diferenca me qeveritë paraardhëse, Rama e bën dhe tek projektet në infrastrukturë. I bëri tenderat pa pasur parat dhe zhytin borxh gjithë dynjan. Ne do fillojmë këtë vit rrugën Milot Baldren. Do fillojmë rrugën Thuman Kashar. U shpresoj brenda majit, më në fund do filloj kantieri i rrugës Sarbrit. Dhe nga një vend me një aeroport me tarifat më të larta, brenda këtij mandati do jemi një vend që do kemi 3 aeroporte. Të pakënaqurve me pastrimin e administratës nga përfaqësuesit e tepsisë, premtimi fushatës së socialistëve, Rama ju kërkon të kenë durim dhe të japin kontributin e tyre, duke denoncuar rastet e abuzimit. 8 deputet nga të gjitha forcat e parlamentit holandez kanë mbritur në Tiranë në një mision i cili konsiderohet fakt mbledhës. Ata pranojnë se qeveria e tyre është hezituese për zgjerimin, ndaj edhe kanë ardhur të shohin nga afër se çfarë po ndodh me reformat në Shqipëri përpara se të vendosin për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Përpara se të marrë një vendim nëse do të mbështesë apo jo çeljen e negociatave të Shqipërisë në Këshillin Evropian, Holanda kërkon të bindet nëse vendi ynë e meriton këtë hap të radhës në procesin e integrimit. Pikërisht për këtë arsye, 8 deputet të 7 partive të ndryshme të parlamentit holandez ka nisur këtë të hënë një mision fakt mbledhës 2 ditor në Tiranë. Vizitën e ka nisur me një takim me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati dhe më pas gjatë paraditës. Janë pritur edhe nga kryeministri Edi Rama, ndërsa në një drek pune kanë patur mundësi të takohen dhe me kreun e opozitës Lulzim Basha, si dhe me antarët e Komisionit Parlamentar të Jashtëm dhe atij të integrimit. Vetë deputetët holandez në përfundim të këtyre takimeve thonë se qeveria e tyre është ekstremisht hezituese dhe se nuk mjafton vetëm ajo çfarë është bërë sipas tyre, pasi zyrtarët e korruptuar të çdo niveli duhet të dalin përpara gjykatave. Our government has taken a position 2 weeks ago. Qeveria jonë është ekstremisht hezituese për hapjen e negociatave me Shqipërinë në këtë moment. Prandaj ne si parlament vendosëm të organizojmë këtë mision fakt mbledhës me antarë të 7 partive të ndryshme politike holandeze, pra të gjitha partive kryesore që janë këtu. Më pas ne do të kemi një debat se si po shkon zbatimi i 5 prioriteteve. Antarët e delegacionit kanë bërë shumë pyetje, ndër më kryesoret ato që lidhen me luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Qeveria jonë do të thotë fjalën e fundit, por përpara do të duhet të ketë aprovimin nga parlamenti. Në fund të vizitës, 8 deputetët do të hartojnë dhe një raport që do t'i dorëzohet parlamentit holandez. Polonia e mbështet integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, deklaratën e ka bërë ministri i jashtëm polak në krah të homologut të tij shqiptar Ditmir Bushati. Veç vendeve të njohura si skeptike sa i takon zgjerimit, brenda Bashkimit Evropian ka tashmë dhe një grupim zyrtar që mbështet shtimin e radhëve të Unionit. Ministri i jashtëm polak, Jacek Çaputović, që po viziton Tiranën, në një konferencë të përbashkët për shtyp me homologun Ditmir Bushati, e pohon për herë të parë krijimin e një grupimi të tillë në gjirin e Bashkimit Evropian dhe kërkon që për vendet kandidate të vendoset një datë saktë për antarësimin. Në BE vendet të tilla si Polonia, Bullgaria dhe Rumania e mbështesin fuqishëm zgjerimin. Është krijuar një grup që unë për herë të parë po e bëj publik, grupi i vendeve që mbështesin zgjerimin e Bashkimit Evropian. Ministri Bushati mbështet qëndrimin e homologut polak sa i takon negociatave me Bashkimin Evropian, po kur pyetet për negociatat me Greqinë, thotë se më shumë se datat dhe afatet në këtë rast, rëndësi ka produkti, marrëveshja e re për detin. Për ne është e rëndësishme që të kemi një proces shëndetshëm. Ministri Kocias, pas takimit të javës së shkuar në Selanik, ka lajmëruar një tjetër takim me ministrin Bushati, si dhe organizimin e një takimi pro mbështetjes së çeljes së negociatave për Shqipërinë, nismë për të cilën mori dhe falenderimet e homologut shqiptar. Partia Demokratike ka vijuar edhe ditën e sotme akuzat në drejtim të kryeministrit Edi Rama se i ka dhënë mbrojtje politike ish ministrit të Brendshëm Semir Tahiri. Mos arrestimi i Semir Tahirit është dëshmia se ish ministri i Brendshëm, trafikant droge, nuk kishte nevojë për imunitet parlamentar, por sa kohë ai kishte imunitet mbrojtjen që i bënte kryeministri i vendit. Fakti se asgjë nuk ka ndryshuar, pavarësisht se Tahiri është pa imunitet, është dëshmi e qartë e pazarit Rama Tahiri për të mbyllur dosjen e ish ministrit të Brendshëm. Vendi i Edi Ramës së bashku me Semir Tahirin dihet tashmë ku është, ke 313.
Sa kaq kuvendi ka njoftuar ditën e sotme Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për vakancën e krijuar pas lënies së mandatit të deputetit nga ish-ministri i Brendshëm Tahiri. Në këtë mënyrë hapet procedura për zëvendësimin e mandatit të Tahirit në kuvend. Ndonse prej më shumë se 6 muajsh Sajmir Tahiri ishte deputet i pavarur, mandati i tij do t'i kalojë grupit parlamentar të socialistëve. Ish-ministri Tahiri u zgjodh deputet në garën elektorale të 25 qershorit nga listat e Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës, ku Selia Roz mori 18 mandate deputetësh. Mandati Tahirit pritet i kalojë këshilltarit për marrëdhëniet me parlamentin, i kryeministrit Spartak Braho, i cili renditej i 19 në listën e kandidatëve për deputet Partisë Socialiste në këtë qark. Prokuroria e krimeve të rënda i vijon hetimet për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri dhe marri në pyetjet personave të dyshuar se kanë lidhje me të. Prokurorët kanë pyetur sot sërish Orest Sotën, të riun që u gjetën në makinë 2 patenta lundrimit të Tahirit. Orest Sota është marrë në pyetje këtë të hënë nga Prokuroria për krimet e rënda. 25 vjeçari në muajin nëntor u kap në Elbasan në makinën ku udhtonte me 863.000 euro dhe 2 patenta lundrimit të ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. I riu është nën hetim nga krimet e rënda në një dosje të përbashkët me ish-ministrin dhe grupin e abilajve. Ai u arrestua në nëntor të vitit kaluar dhe u lirua nga gjykata e apelit për krimet e rënda në 4 janar të këtij viti, pasi paraqiti dokumente që vërtetonin se paratë që kishte në makinë vinin nga biznesi i teatrit. Javën e kaluar krimet e rënda pyetën edhe persona të tjerë në lidhje me hetimet për ish-ministrin Tahiri. Përpara se ai të linte mandatin e deputetit, në prokurori u thirri shtrupërroja e tij Elvis Rexha. Po ashtu morën në pyetje edhe disa banorë të fshatit Gjorëm të Vlorës, mes të cilëve edhe të afërm të Nazer Seitit, 41 vjeçarit që konsiderohet nga prokuroria si një nga njerëzit më të afërt të abilajve. Burime nga prokuroria thanë se tani që ish-ministri është pa imunitet, mund të kërkojnë mas ndaj tij në gjykat, vetëm nëse do të kenë prova të reja. Prokuroria e Katanias ka kërkuar 18 vite burg për shqiptarin Erson Zhuka, hetimet për të cilin kanë çuar në zbulimin e grupit të habileve. Ai së bashku me Ermir Bajën janë pjesë e një rrjeti të gjerë të trafikut të drogës në Siçili. Prokuroria e Katanias ka kërkuar dënime të ashpra për 2 shqiptar, pjesë e klaneve mafioze siciliane dhe të Koza Nostrës. Erson Zhuka dhe Ermir Baja u njohën me pretencën pas një procesi të gjatë gjyqësor. 18 vjet burg për Zhukën dhe 12 për Bajën ishte kërkesa e prokurorisë. Erson Zhuka është personi që besohet se çoi në zbulimin e grupit të narkotrafikut të drejtuar nga vëllezërit Habilaj. Nga hetimet e nisura në vitin 2012, autoritetet italiane zbulojnë se Zhuka, që operonte në territorin e Raguzës, kishte kontakte të shumta me Mojsi Habilajin. Ishte vënia nën përgjigje e tij që çoi në identifikimin e këtij rrjeti dhe në arrestimin e drejtuesve kryesor dhe shpallin në kërkim të disa të tjerëve. Dënime nga 6 në 18 vjet u kërkuan për 17 anëtar të tjerë të grupit ku bëjnë pjesë Zhuka dhe Baja. Mediat italiane shkruajnë se më 31 maj do të paraqiten para gjykatës në një seancë paraprake dhe Mojsi Habilaj me 14 persona të tjerë të akuzuar për trafik ndërkombëtar droge. Vazhdon skandali me eshtrat e personit i cili u gjeti shkrumbuar në fshatin Borizan të Fushkrujës, që besohet se është shqiptari nga Kosova, Xhafer Osmani. Grupi hetimor ka lënë një pjesë të tyre në vendngjarje, ndonse është rikthyer për herë të dytë në mbledhjen e provave. Makabre dhe skandaloze mënyra se si ekspertët mjekoligjor dhe ata të policisë kanë drejtuar eshtrat e shkrumbuara të trupit të gjetur në një makinë në afërsi të fshatit Borizan të Fushkrujës. Një ditë pasi televizioni Klan publikoi pamje të mbetjeve njerëzore në vendin e ngjarjes, aty kanë shkuar sërish ekspertë të policisë së Fushkrujës për të mbledhur prova të reja. Kamera e televizionit Klan fiksoi këto copëza eshtrash, të cilat janë shformuar për shkak të djegjes. Ato duket se u kanë shpëtuar syve të ekspertëve. Pronari i makinës në të cilën u gjet trupi i djegur rezulton 61 vjeçari nga Kosova, Xhafer Osmani. Ekzaminimi mjekoligjor ende nuk ka nxjerrë zyrtarisht shkakun e vdekjes. Për konfirmimin se kujt i përket trupi priten analizat e ADN-s. Familjarët e Osmanit, të cilët e kishin denoncuar të zhdukur në 4 maj, bërritën në Shqipëri për të mësuar nëse eshtrat e djegura janë të 61 vjeçarit. Ai rezulton se ka hyrë nga Morina më 29 prill. Ka dyshime për akmarrje nga ish-miqtë e kosovarit në Fushkruj. Vendasit e njihnin Osmanin si pronar të një lokali me muzikë, në të cilin punojnë edhe vajza të zonës. Në këtë pistë po i zhvillon edhe hetimet e saj prokuroria e Krujës.
Borxhi që biznesi ka ndaj shtetit është të kurrur në shifrën e 35%. Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve raporton se vetëm gjatë vitit që shkoi u krijuan $257 milion borxhe të reja, por efektin e uljes e ka dhënë ligji i faljes së detyrimeve. Në vitin 2017, bizneset kanë krijuar një borxh të ri pranë administratës tatimore në nivelin e $257 milion. Në total, vlera e të gjitha detyrimeve që komuniteti i biznesit ka ndaj buxhetit të shtetit arrin në vlerën e $955 milion, sa 6% e prodhimit kombëtar. Rreth gjysmën e detyrimeve zën borxhet me vjetërsi mbi 2 vjet, ndërsa stoku i detyrimeve të krijuara në vitin që shkoi arrin në 28% të totalit të tij. Në fund të vitit 2017, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve raporton një tkurrje të borxhit me 35% ose $510 milion më pak krahasuar me një vit më parë. Efektin më të madh në rënien e detyrimeve në tatime e ka ligji për fshirjen dhe faljen e tyre, i cili ka çliruar nga bara e borxheve $540 milion. Më shumë se gjysma e subjekteve debitor sot rezultojnë me statusin pasiv, duke bërë të pamundur vjeljen e detyrimeve. Peshën më të madhe në borxhet që bizneset kanë ndaj shtetit e ka taksa e TVSH-s, duke u pasuar nga tatimi mbi fitimin dhe pagesa e sigurimeve shoqërore. Një vit më parë, Drejtoria e Tatimeve nisi fushatën për mbledhjen me forcë të detyrimeve të bizneset, ndërsa kontrolli i lartë i shtetit rekomandoi nisjen sa më parë të vjeljes së tyre, duke kërkuar bllokimin e konfiskimin e pasurive të ndërmarrjeve. Ndërsa ndryshe nga një vit më parë, biznesi gjerman e ka rritur vlerësimin për situatën ekonomike në Shqipëri. Perceptimi i biznesit gjerman për situatën ekonomike në Shqipëri është përmirësuar krahasuar me një vit më parë. 2/3 e kompanive gjermane që operojnë në vendin tonë janë shprehur mirë ose kënaqshëm mbi mjedisin e të bërit biznes. Më shumë se gjysma e tyre, 56%, mendojnë se do të rriten të ardhurat e kompanisë që kanë në Shqipëri. Në përkesim janë 3 indikator, bara e taksave, administrata tatimore dhe administrata publike, ndërsa Shqipëria vijon të mbetet e fundit mes 20 vendeve të Europës qendrore e lindore si atraksion për destinacion investimesh. Pyetje se apre ndryshime komuniteti sipërmarrësve gjerman nëse do të kishte një dritë jeshile për hapjen e negociatave, zgjodhi të përgjigjej e dërguara me punë në Tiranë, Anke Holstein. Kjo pyetje duhet na bëhet 10 vjet më vonë, sepse tani po flasim për hapjen e tyre. Tregu shqiptar duhet të përgatitet për trysninë e atij europian. Holstein tha se Gjermania ende nuk e ka një qëndrim nëse do të votoj pro hapjes së negociatave, e se për këtë do të shprehet parlamenti. Ajo nënvizoi se faktor vendimtar në këtë qëndrim do të jetë shteti ligjor. Mjekët dermatolog në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë kanë vënë alarmin për rritjen e rasteve të kancerit të lëkurës. Dermatologët japin alarmin se numri të prekurve nga kanceri i lëkurës është në trend rritjes në të gjithë botën, e po ashtu edhe në Shqipëri. Vetëm në shërbimin e dermatologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, në 4 muajt e parë të 2018-s, janë zbuluar 13 raste të reja. Nga janari deri në këtë periudhë janë diagnostikuar 13 raste me melanom. Mjekët thonë se ka disa faktorë që na shkaktojnë kancerin e lëkurës, apo siç njihet prej tyre, melanoma. Ekspozimi për një kohë të gjatë në diell, pa kritere, i pa mbrojtur, pa kapele, pa kremra dhe pa veshjet me ngjyra të hapura që të thyen rezatimet e gjata. Personat që kanë lëkurë me ngjyrë të hapur, kanë sy me ngjyrë, janë më të predispozuar për të bërë melanom. Kanceri i lëkurës vazhdon të jetë numri 1 në botë për nga shpeshtësia dhe ka fatalitet të lartë. Mjekët dermatolog rekomandojnë kontrolle periodike të nishaneve për ta parandaluar dhe kapur në kohë sëmundjen. Vladimir Putin ka bërë betimin për të 4th herë si president i Rusisë. Mandatin e tij të 4 presidencial, Vladimir Putin e ka nisur me një automjet të ri. Një limuzinë zezë hierënd e blinduar e markës ruse Cortege do të zëvendësojë Mercedes-Benzin që ka mbajtur deri më sot si shumë udhëheqës të tjerë botror. Gjiron e parë me të e bëri në rrugën drejt Kremlinit për të bërë betimin. Portat e sallës së madhe ku e prisnin dhjetëra të ftuar u hapën saporan këmbanat e mesditës. Më pas u drejtua foltores për të bërë edhe betimin me dorën mbi kushtetut.
Клянусь при осуществлении полномочий. Për 6 vitet e ardhshme premtoi se do të bëjë të pamundurën që Rusia të vijojë të jetë ndër fuqitë më të mëdha botërore, pavarësisht vështirësive ekonomike nga sanksionet e perëndimit. Liderët e vendeve perëndimore nuk ishin të pranishëm në ceremoni. Në zgjedhjet e marsit ai siguroi mandatin e katërt me 76% të votave, ndër mbështetjet më të larta për presidentët post-sovjetik. Ndërsa në Itali kanë dështuar sërish negociatat mes Lëvizjes Pesye dhe Lega Nordit për krijimin e qeverisë së re. Pas dështimit të raundit të tretë të bisedimeve me presidentin e vendit, partitë politike në Itali nuk arritën një marrëveshje për formimin e qeverisë së re. Në këtë pikë kreu i shtetit Sergio Mattarella dha 2 alternativa për t'i dhënë fund ngërçit politik më shumë se 2 mujor. Scelgono i partiti. Le ta zgjedhin vetë partitë sipas vullnetit të tyre të plot në parlament, ose një qeveri garancie dhe neutrale me mandat deri në dhjetor, por e gatshme të dorëhiqet në çdo moment në rast se formohet një shumicë, ose zgjedhje të jashtëzakonshme në korrik apo në vjesht. Skenari më i mundshëm është ai i zgjedhjeve të jashtëzakonshme në datën 8 korrik. Per noi non c'è nessun problema. Për ne nuk ka asnjë problem. Mund të shkojmë në zgjedhje në datën e parë të mundshme, me 8 korrik. Kreu i Pesyeve Luigi Di Maio propozoi një kandidaturë të tretë, duke kërkuar aprovimin e Matteo Salvinit, ndërsa ky i fundit këmbgul për një qeveri të drejtuar nga Qendra e Djathtë. Ministri i Mjedisit dhe i Turizmit Blendi Klosi ka marrë pjesë në forumin Advokacia Qytetare dhe Promovimi në mbrojtjen e mjedisit. Teksa ka renditur të gjitha punët e bëra deri më tani në kuadër të përmirësimit mjedisit, ai vuri në duke se një rol të madh ka shoqëria civile që sipas Klosit duhet të jetë kritike dhe gjithëpërfshirëse, por jo në rolin e prokurorit. Ministri foli edhe për sezonin turistik duke deklaruar se këtë vit Shqipërinë pritet që ta vizitojnë 8 milion turist. Ai tha se rreth 1000 të rinj vullnetar do të informojnë turistët për atraksionet që ofron Shqipëria në çdo pikë kufitare dhe në çdo zonë të mbrojtur për 3 muajt në vijim. Ndërsa fondi i Abu Dhabit do të vijojë që të mbështesë Bashkinë e Tiranës për të çuar deri në fund projektin e bulevardit të ri dhe rivitalizimin e një sheshi monumental në fund të tij. 2 segmentet e mbetura për të përfunduar bulevardin e ri do të vijojnë të financohen nga fondi i Abu Dhabit. Me bulevardin e ri ne do të punojmë me fondin e Abu Dhabit, sigurohemi që ta çojmë projektin deri në fund, edhe me një shesh monumental, ashtu siç është sheshi Nën Tereza. Në takimin mes kryebashkiakut Veliaj dhe drejtorin e fondit të Abu Dhabit u vlerësua bashkëpunimi mes dy palëve. Kemi ecur me ritme të jashtëzakonshme në këto 2 vite, sot po i afrohemi fundit, ndërkohë që kemi përfunduar totalisht sistemimin e lumit Tiranës, një sistemim i cili shpëtoi nga përmbytjet 104, 108, 109 dhe 111. Jemi të kënaqur për partneritetin strategjik me qeverinë e Shqipërisë dhe të gjithë jemi dëshmitar të një arritje të madhe, po vazhdojmë diskutimet me qeverinë për projekte të reja. Projekti i riabilitimit të lumit Tirana nuk përfshin vetëm sistemimin e familjeve që jetonin në shtëpi të ndërtuara në shtratin e lumit, si dhe ndërtimin e skarpateve mbrojtëse, por edhe krijimin e hapësirave shlothëse dhe argëtuese për banorët e zonës. Dhuna në përfundim të takimit mes flamurtarit dhe vllaznisë është dënuar edhe nga ana e shoqatas arbitrave të futbollit. Shoqata e arbitrave të futbollit dënoi dhunën e ushtruar ndaj gjyqtarëve dhe zyrtarëve të ndeshjes Flamurtari Vllaznia. Në një deklaratë të publikuar në faqen e Federatës Shqiptare të Futbollit thuhet se gjithçka lindi nga persona pranë presidentit të klubit vlonjat. Arbitrat kërkojnë që të ndëshkohet jo vetëm nga drejtësia sportive ai që goditi asistentin Ilir Tartari, por administratori i klubit vlonjat Sinan Idrizi mohon të ketë patur dhunë ndaj gjyqtarëve nga stafi i tij apo i Flamurtarit. Çudia më e madhe është që nuk presin dhe reagimin e policisë së shtetit. Nuk presin as kamerë në terrasin për ta zgjidhur këtë situatë. Incidentet në ndeshjen Flamurtari Vllaznia janë denoncuar nga të dyja palët, ndërsa do të shqyrtohen edhe nga Komisioni i Disiplinës. Kryebashkiaku Erion Veliaj ka nderuar me Chelsin e qytetit Nexhmie Pagarushën në 85 vjetorin e lindjes së saj. E njohur si Bilbili i Kosovës dhe mbretëresha e këngës shqipe, Nexhmie Pagarusha u prit në Bashkinë e Tiranës në një ceremoni të veçantë. Veliaj e cilësoi Pagarushën një simbol të pakontestueshëm të artit, kulturës dhe asaj çka përfaqëson Shqipëria dhe shqiptarët. Një ditë më parë, Nexhmie Pagarusha ka marrë edhe medalje mirënjohje nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump.
Ky edicion informativ përfundon këtu, por mos harroni takimin mbrëmjen e sotme me spektaklin në kurthin e Peter Pan. Bashkë mirëpafshim.